Lirë se badjava, tra tuba, 1 euro. Se tra tuba po t'i bën. E, jo. Tra tuba, 1 euro. Sa tha, pesë tuba? Ki pi kafe, nona? Jo, po, Ta është ta qes një kafe. Qa më dush para? Po unë në Zvicër si jam drejt që jam, s'muj me të dhon 2 euro. Që ta është jo, për ta këshyja kom tima. Pije i kafe tash. Se fjerë mirë se ki ardhë në Paris, në Krushet Madhe. Ja, s'ka ma mirë se Krushet, kërku. Që ta shkojmë për Drenovc. Gjabë bakshish, a. Që Dhe sot e ka qitë shi veç sa s'ja ka fillu. Shimi në Drenovc sot. 27 vjetorin e daljes të UÇK-s në zonë të Pashtrikut.